vazhdoni të keni të njëjtin pëlqim për zotin Olsi Rama, meqense. Live. Olsi i ka rënë çmimi, kjo është e sigurt, s'është më 2 milionë euro. Por nuk e din sa ka rënë. Olsi ti kam thënë. Ajde atje dhe sepse mos bie në vend gjaksës 7, pa ajde atje ke Fuksi. Se rrin vend parë me dy. Zoti Safet, të falenderojmë që kishim të lidhje drejt për drejt, për çdo desh politikat kishim rat tani zgjena studio as i gjë. Ko të futet ke kjo histori, po inshallah mbaron shpejt. E po, duhet provu gjitha, manos.